بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، أما بعد. درس تكالومة تكيمي برمان وفيالة أوتورت يم لزو كنا ترغن سسي دو تي كنتر برجيجمي إستارة كوتس ata që ndjekin rrugën e gabume. Autori thotë se përgjigja ndaj tyre duhet të jetë në dy forma, në dy mënyra. Pra të parën kemi fund derisa të kaluam që është mënyra mujmel, përmbledhëse. Po duhet të jetë kundër përgjigje përmbledhëse. E pastaj do thotë është vjen përgjigja ose kundër përgjigja e shtjelluar apo e detajuar, e shkoqitur. Edhe autorin këtë libër ka vepruar në një mënyrë. Po sfori e ka pruar përgjigjen që ka qenë përmbledhëse. Pastaj prej sot kemi më filluar mi marr dyshimet që i sjellin pasues të kotës dhe kundër përgjigjen e shkoqitur apo të shtjelluar ndaj tyre. Po kjo është e mirë njohur në artin e përpilimit edhe shkrimit librave që do thotë kur ndahet libri, sfori duhet që në fillim librit të shkruhet edhe të cilët ajo që është më përshtatshme. Po qëllimi është të shkruhen fjalët apo të shkruhet ajo që vjen në mënyrë të shkurtër, po në mënyrë të përmbledhur. Kurse sqarimet edhe shtjellimet që janë më të gjata, ato lihen në fund të librit, provonohen pa. Për këtë arsye edhe autori kundër përgjigjet ndaj historive të kotës i ka ndonë këtu në dy mënyra, po në dy lloje. Të parën e ka sjell kundër përgjigjen e përmbledhur. E pasaj e sjellat, po do të shohim prej sot, ndërsa të ardhmë inshallah, kundër përgjigjet janë të shkoqitura, po detajuara. Edhe arsyeja për këto, pse veprojnë këto, do thonë autorët e librave, janë disa arsye ose disa shkaqe. E para është se fjalët të cilat janë përmbledhur janë të pakta. Kurse fjalët të cilat tregojnë shtjellim një çështje, ato janë shumë. Për këtë arsye, gjithmonë shtyhet edhe vonohet, pra fjalët që janë shumëta në fund të librit. Pra shtjellimi, sqarimi i çështjeve shkruan në fund të librit. Në mënyrë që njeriu mos të angazhohet me fjalët që janë po këto detajet e shumëta kështu më radhë, pastaj do thotë i ik mendja, po ti shkoj mendja ka ato edhe të harroj këto që është do thotë mirë përmbledhur. Po kur nëse kjo mirë përmbledhur vonohet edhe shkruan në fund të librit, atëherë njeriu nuk e din se çka, si duhet tjetë për shumë në këtë rast të libre e autorit kundër përgjigja për mbledhën ndaj historëve të kotës. I dobive tjera që përmenën djetarët është se fjallë që janë për mbledhëse, këto ka mundësimi kuptu gjdo kosh. Po gjdo njëre i cilë e lezon për shumë librin, e në fillim të librin cilët ajo që është për mbledhja, po rezumeja e asoj qështje, ose asoj teme që është jelohet në atë libr, këto ka mundësimi kuptu gjdo kosh për i lexuesve. Edhe në këtë rast, këtë librin e autorit që është për largimin e dyshimeve, atë kundër përgjigjen e përmbledhur që ka sjellë fillim librit, këto ka mundësi me kuptuar çdo kush prej atyre që lexojnë apo i dëgjojnë fjalët e autorit. Madje për këtë përgjigje ka nevojë çdo kush që është muahid, që njëson Allahun subhanahu teala. Po nëse dikush akiden e tauhidit e kupton mirë, edhe pastaj i mësën edhe i kupton disa për argumenteve që e dërgojnë për atë akide. Atër ka mësi që qëtë përgjigjet përmbledhës që e ka sjellë autorit, pra në fillim libri, e që kemi shpjeguar derisat e kaluara, me marë se argument që është muhkem, se argument që është i qartë, i prerë. Pra ndaj nëse dikush prej pasuesve të kotës vjen edhe mundohet që këtij mja shtjellë fenë e tij, mja përzi, pra mi sjellë dyshime, me bo konfuz në atë akiden e tauhidit në cilën kë është. Po mundohet me bërë dëshim në rreth akides ose tauhidit cilën kjo e beson. Edhe në këtë mënyrë i sjell dyshime, pra gjëra të paqarta. Atëherë ai ka mundësi që këto dyshime i më kundërpërgjigjë me këtë përgjigjen e përmbledhëse që kemi përmendur derisa të kalojmë. Mënyrë përmbledhur i kundërpërgjigjet atina. Edhe nuk ka kur farë vështërsi rreth saj. Po në mënyrë shumë të lehtë i kundërpërgjigjet dyshimeve që i sjell ai. Mirë, po përgjigjja e cila është e shkoqitur, është e shtjelluar, kjo kërkon për dije më të mëdha. Po kërkon për parathonje. Po gjëra që i paraprin përgjigjes. Po nganjëherë këto kanë të bëjnë me çështje që ndërlidhen me gjuhën arabe, e nganjëherë ka çështje që ndërlidhen me parime, me bazat fes.
Nga njëherë që që kemi provenë dhe se të kalu me ka nevoj që njëri ju mi ju referu dhe mi ju këthy, po gjendjes cilën kanë jetu arabt e gjahiljetit, pra para se më ardhë pejgamberi sallallahu. Pra autorit për qëllimisht, pra së fillim, të libret e ka sill atë kundërpërgjigjen që është përmblese. Mënyrë që kjo të jetë si argument i qartë, pra muhkem, që kemi përmend dhe se të kalu me, pra meselis te i kundërpërgjigjes çdo dyshimi që ata e sjellin. Po çdo dyshimi që ata e sjellin rreth tauhidit. Pastaj pas kësaj kundërpërgjigje, përmblesa autori fillon do thot me kundërpërgjigjen e shkoqitur, po detajuar apo të shtjelluar. Pra edhe e sjell dyshimin e parë, shubhen, pra dyshimin e parë cilën e sjellin ata, edhe e refuzon ata apo i kundërpërgjigjet asaj. Ky dyshim cilën e sjellin ata ka nevojë që sesele për nesh më ndalë edhe me meditu me përsiat rastin. Nga se shumica njerëzve, ose shumica atyre që kanë një lloj afrimi me tauhidin e me istartë të tauhidit, po kanë një lloj pranimi, e pranojnë tauhidin, kur ti i thirë ata në tauhid, atyre ju sillet në kokën e tyre, kjo lloj dyshimi. Po kjo lloj dyshimi shpesh e gjenë të këta. Pra ndaj autori vazhdo thotë, va emme gjawabul më fasol, sa i përketët përgjigjës të shtjeluar. Ose të shkoqitur, fa inna ada Allahi lahum i'tiradatun kathir. Atëherë thotë do të dini se armiqtë e Allahut kanë kundërshtime të shumta. Ala dini rasul, për mes cilave ata e kundërshtojnë fenë e pejgamberëve të dërguarve të Allahut subhanahu teala. Që sot dune vihen nëse anhu. Dhe për mes tyre dyshimeve, për mes tyre kundërshtimeve, thotë ata i largojnë njerëz për fesë, me cilën Allah subhanahu teala i ka dërguar gjithë pejgamberët e tij. Gjithë pejgamberët e tij. Po përmes këtyre dyshimeve. Pra kështu autori fillon na sqaroj neve se si duhet jetë kundërpërgjigja e shtjelluar apo e elaboruar ndaj historëve të kotës, kur ata sjellin dyshime. Pra autori qëllimisht fillim po na tregon se dyshimet ose kundërshtimet që i sjellin ata janë të shumta. Prandaj edhe po duhet me tregu se në mënyrë të detajuar do të sjellim një nga një këto dyshime që i sjellin ata. E përderi sa i selim këto dyshime, pra në këtë libër, përderi sa i shkrujmë, atër për se selin dyshim, do të ketë edhe përgjigja apo kundërpërgjigja në tajti. Për këtë arsye, po thotë, fe inna abe Allah i lehum i'tiradat. Armisht e Allah të kanë kundërshtimet shumëta. Dyshimet shumëta, për në mesele ata e kundërshtojnë fen e pejgamberve. Mirë po për çdo kundërshtim që e selin ata ose çdo dyshim, ne kemi edhe kundërpërgjigjen. Pa autorin këtë mirë e tregon se sa mirë pra ka shkruar, ka përpilu librin e ti. Pra s'pari i sjell dyshimet pasaj kundër përgjigjet. Edhe pasaj vazhdon e sjell dyshimet parë. Thot, min ha kauluhum. Dyshimi parë që e sjellën ata është, nahnu la nushriku billahi shay'an. Ne nuk i bojmë shirka Allah subhanahu taala asgjë. Por nuk i ashtojmë Allah subhanahu taala asgjë, si në formë të shirkut. Por nuk i bojmë shirka Allah subhanahu taala askënd dhe asgjë. Bel neshhedu ennehu la jakhluku, wa la jerzuku, wa la jenfa'u, wa la jadurru illa Allahu wahdahu la sharika lahu. Madje, të ata përveç që e mohojnë për vetës të tyre shirkun, thojnë, ne për kundrazit dëshmojmë se askush përveç Allahu subhanahu taala nuk furnizon, nuk krijon, nuk jep rizk, nuk sjell dobi, nuk sjell dëm, askush tjetër përveç Allahu subhanahu taala të vetmit. Edhe Allahu subhanahu taala në këtë nuk ka shok, nuk ka ortak në këtë çështje. Allahu i vetmi është i krijon, i vetmi është i furnizon, i vetmi është i sjell dobi, i vetmi është i sjell dëm. Po kjo është dyshimi që e sillen ata. Wa anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam la yamliku li nafsihi naf'an wala darran. Po të vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për veten e tij nuk e ka zotruar dëmin apo dobin. Po s'ka mujt me bë dobi vetes as dëm. Fadlan an Abdul Qadir wa ghayrihi mos flasim thot për të tjerë përveç pejgamberit sa. Që është Abdul Kader el Jilani edhe të tjerë. Walakin ana mudhnib, edhe vazhdon dyshimi. Mirë po thot, çka thot ai pasojna, un jam mëkatar, njëri që i bëj gjëna Allah subhanahu. I kum bëu shumë gjëna me kat Allah subhanahu. Was salihun lahum jahun inda Allah. Kurse njerëz të mirë, njerëz të devotshëm kanë pozit. Kan gjah, pa kemi shpjeguar derisa të kaluam me çfarë kanë gjah. Kan pozit te Allahu subhanahu. Wa atlubu min Allahi bihim, dhe përmes tyre un kërkoj prej Allah subhanahu teala. Përmes tyre un kërkoj atë që e dëshiroj prej Allah subhanahu teala. Po kjo është dyshimi që e sillen ato. Atëra autori thot fejawibhu bima taqaddam. Ti thot kundër përgjigje atij
ato që kemi përmend në fillim të librit. E cila ka qenë argumente që i ka sjell autori thotë wa huwa anna alladhina qatalahum rasulullah sallallahu alaihi wasallam mukirruna bima dhakart. Bima dhakart li ayyuha al-mubtil. Sot përgjigjë ose kundër përgjigjë me atë që kemi përmend në fillim të librit. Ajo është se ata të cilët i ka luftu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pra mushrikët e Mekës. Që mes pejgamberit sa më dhe tyre ka ndodhur luftra. Thotë edhe ata kanë pohu atë që po e pohon ti. Edhe ata kanë besu atë që po e beson edhe po e pohon ti o historit kotës. Vë më kjeru në anë u thanë hum letu të biru shenjën. Thotë gjithashtu ata kanë pohu bëndë shumë se idhoj që i kanë adhru me të Allahu subhanahu wa taala nuk kanë hise në zotrimin apo drejtimin e këti universi. Nuk kanë hise në zotrimin apo drejtimin e këti universi. Wa innama aradu mimmen qasadu al-jaha wa al-shafa'a. Fatë dhe qëllimi tyre kër i kanë synu ata cilët i kanë adhru idhujt, pra vend Allah subhanahu taala ka qenë që kjo pozita si pas tyre, pa që e kanë të Allah dhe ndërmjetësime. Pa për tyre kanë kërku edhe kër i kanë drejtu me adhurim, pa në qëllimi tyre ka qenë që ata me ndërmjetësu për ta të Allah subhanahu taala. Waqra alayhi ma dhakara Allahu fi kitabihi wa waddahahu. Sot edhe pastaj, alayhi salam. Lexoja atina atë që Allahu subhanahu taala e ka zbrit në librin e tij, e ka përmend në librin e tij, edhe e ka sqaruar në mënyrë shumë të mirë. Po lexoja atina argumentet që kemi përmend në fillim të librit. Po kështu autori sjell në mënyrë të përgjithshme dyshimin që sjellën ata edhe kundërpërgjigjen ndaj tyre. Mirë, po na peshohem që këtë dyshim mundu me ndonë disa grupe, po në disa fjali. Po vetë dyshimi, brenda ti i ka disa dyshime, disa ndarje. Po mundu me i ba disa në ndarje. Po fjalia e parë është që ata po thonë, nahnu la nushriku billahi shein. Na nuk i bojmë shirkë Allah subhanahu taala asgjë. Qëka është qëllimi me këtë fjalë ty në kërë ata e thonë këtë fjalë? Që na nuk i bojmë shirkë Allah subhanahu taala asgjë. Po qëllimi është se ata besojnë edhe mendojnë se do thotë e pohojnë se nuk i bojnë shirkë Allah subhanahu taala në rububie. Po kjo është qëllimi i tyre. Për këtë arsye vazhdojnë dyshimin thonë bel neshhedu annahu la yakhluqu wa la yarzuqu illa Allah. Mirë, po ne dëshmojmë se askush nuk krijon, nuk furnizon, nuk sjell dëm dobi përveç Allah subhanahu taala. Deri në fund fjalës që përmendëm më lart. Prandaj kur thonë nahnu la nushiku billahi shay, ne nuk i bojmë shirkë Allah subhanahu taala asgjë, atëherë do të më ditë, po më tregu aty në edhe ne së pari vetë me ditë që shirku, po fjala shirk, e ka një realitet, një dëvërtet shëriatike, cilën e ka sëru shëriati, dhe për cilën kanë ardhë tekstet shumë të në Kurana dhe në Sunet pejgamberit sasë. Mirë, po që kjo realitet i shirku, të fjala shirk është të rëmbru, e është largu pe i pamjes edhe formës tina dëvërtet. Po njerës të kanë shtëmbru formën të dëvërtet. Pra nëse ne i rikthehemi, teksteve të Koranit dhe Sunetit dhe shumë se fjala ishrak apo shirk. Mi shoshru Allah subhanahu taala diçka, qëllimi është me marr dikon tjetër si të barabart me Allah subhanahu taala në dashuri apo në adhurim. Për shembull, kemi hadithin që transmeton Isaiu në librin e tij e Sunan al-Kubra. Pe Abdullah ibn Mesudit, se le tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, pra e ka pyet një anë ka thonë ja Rasulullah, e ju dhëmbi adhon, o i dërguar e Allah, cili është mëkati më i madh. Që a thot, e në tegjë ale lillahi, një dënë vë hume khalakak. Mi ba dikon, mi ba dikon tjetër të barabart Allahot. E konsideru dikon tjetër si të barabart me Allahon, kërse thot, Allah është ai që të ka kriju ti. Pra, shirkun tekstën, Kurana dhe Sunet, për qëllim është me marë dikon nid, pra si të barabart me Allahon, subhanët ala në dashuri, apo në adhurim, një badet. Pra, mi bosh shërik Allahu subhanahu taala me saju, me konsideru si dikush tjetër është ortak. E shoqëron Allahun subhanahu taala në rububien e tij, në zotrimin e tij. Apo dikush tjetër me besu që është ortak me Allahun subhanahu taala në adhurimin që i drejtohet Allahut subhanahu taala. Apo në emrat të cilësitë Allahut subhanahu taala. Pra me mendu që dikush është i krahasueshëm apo i barabart me Allahun subhanahu taala në cilësitë, atributet e tij, apo në emrat e Allahut subhanahu taala. Për këtë arsye, ne e shohim se në tekste, në Koran edhe në Sunet, pra shirku vjen nga një herë për qëllim është shirku në uluhije, pra në adhurimin ndaj Allahut. Nga një herë për qëllim është shirku në rububie.
Për shembull, shirku në rububia është fjalët e Allahut subhanahu wa taala në surën Saba, në ajetin 22, kur thotë: "Wa ma lahum fihi ma min shirk, wa ma lahu minhum min dhahir." Ata që i adhurojnë vetëm Allahut subhanahu wa taala, nuk kanë hise në qiellin tokë, po në zotrimin edhe drejtimin e qiellit tokës. Nuk kanë kurrë hise ata. Pra, qëllimi nuk kanë shirk, është se zotrimin e qiellit tokës apo drejtimin e këtij universi nuk e ndajnë me Allahut subhanahu wa taala. Pra Allah nuk ka ortak me tyre. Po këto Allah subhanahu wa taala po mohon shirkun në rububia. Po që askush për veshti nuk e drejton dhe nuk e zotron qiellin edhe tokën. Po gjithë ata që adhurojnë vetëm Allah subhanahu wa taala, po thotë nuk kanë hise në qiellin tokë. Wa ma lahu minhum min dhahir. Thot Allah subhanahu wa taala nuk ka marrë ndonjënin prej tyre si ndihmtar për vete. Po nuk kanë prej mes të tyre si ndihmtar për vete. Allah subhanahu wa taala nuk ka marrë. Po qëllimi është se në drejtimin edhe rregullimin apo udhëheqjen e universit, kësaj mbretërie ka shumë dhe Allah subhanahu wa taala nuk ka shirk, po nuk ka askush nuk e ndon këto me Allah subhanahu wa taala. Nuk ka hise në këtë gjë. E nga një herë, do thonë muhimi shirkut, apo ndalimi për shirkun tekste, është për qëllim shirkun në uluhia ose në ilahia. Po me adhuru dikon tjetër për Allah subhanahu wa taala. Për shembull, kemi ajetin e fundit të surës Kaf. Ajetin 110, ku Allah subhanahu wa taala thotë: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Ai që shpreson takimin me Zotin e tij, atë thotë le të bëj vepra të mira, sa më shumë le të shoj vepra të mira. Thotë edhe Allah subhanahu teala mos ja shoqëroj askën në adhurim. Po Zoti i tij Allah subhanahu teala mos ja shoqëroj askën në adhurim, mos ti bëj shirk. Po fela këto ord wala yushrik. Po pendalon Allah subhanahu teala shirkun në çka në adhurim. Po kjo, që shë kemi marë edhe maherë, të kemi shpeku shumë herë, qëllimi është shirku në uluhije, apo në adhurim, në ibadet. Edhe ajetet përtojnë shumë të. Ma dhe gjithë Kur'ani ka ardhë me pohu këtë shirk. Ndalimin e këti shirku. Po ndalimin prej këti shirku. Pasaj është shirku i tretë, e që është mi bo shirkë Allah subhanahu wa taala në emrat dhe cilësitë e tij. Për shembull Allah subhanahu wa taala thot wala yushriku fi hukmihi ahada. Sura Kaf në ajetin 26 thot Allah subhanahu wa taala asnjëri prej tyre nuk e merr si ortak në gjykimet edhe vendimet e tij. Po ashtu në sura Nahl në ajetin 74 Allah thot fala tadribu lillahi al-amthal, mos sillni shembuj me cilën e krahasoni Allah subhanahu wa taala. Po mos e krahasoni të tjerë me Allah subhanahu wa taala. Po ashtu në surën Shura në ajetin 11 Allah thot lejse kemithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. As kush nuk i shëmbëllon Allah subhanahu. As gjithë as kush nuk i shëmbëllon Allah subhanahu. Okej, për ngjason. Sot edhe ai është shikuesi, dëgjuesi dhe shikuesi. Po ashtu në surën Ikhlas, në ajetin e 4 Allah thot: "Wa lam yakul lahu kufuwan ahad." As kush nuk është i njëjtë, i barabart apo i krahasueshëm me Allahun subhanahu teala. Po kjo është ajo cilët e din dietart. Pra ajo në për cilën kanë tregu tekstet për Kur'anit dhe Sunetit, kur vjen fjala të shirku. Po çka është për qëllim shirku në Kur'an dhe në Sunet pejgamberit sallallahu alajhi wasallam? Këtë e kanë kuptuar dietar, prandaj edhe e kanë dha tauhidin në tri kategori, po ashtu edhe shirkun në tri kategori. Edhe kjo ka qenë e njohur te arabt. Që Allah subhanahu teala ju ka drejtuar atyre me këtë gjuhë, pra me gjuhën e Kur'anit. Ata e kanë kuptuar shumë mirë këtë. Pra e kanë kuptuar që shirku është i ndaluar apo i mohuar në këto tri llojet e tij. Mirë po, kur të muslimanët ka ardhur edhe kanë hy librat e filozofisë greke. Po disa muslimanë i kanë sjell librat e filozofëve grek në mesin e muslimanëve. Pra është një ngjarje e njohur, është mirë me përmend, që njëri prej halifeve të Abbasive e ka dërguar një delegacion te mbreti i Romakëve. Po të në Roma, të mrejtë i Roma. Edhe ka kërku për tina që, po këty në delegacionet mi adhon librat e të lashve, të parëve tyne, po aty në turdve tyne që rishuin ata. Po që janë librat e Romës edhe në Greqis, po të filozofis greke dhe romake. Po ata i kanë qujtë të libra, që shë e dim gjithë, librat e njerëzve turt. Po kështu i kanë qujtë filozof, njerëz turt që kanë urtësi. Edhe ta i kanë post librat, po këto librat e këtyre filozofe grekë dhe romakë i kanë post vendosura në një bibliotekë prej bibliotekave të qytetit.
Edhe pasaj ja kanë tregu këtë kërkes mbrejt të tyre. Edhe ju ka thonë muslimanët që jep një afat për një kohë, dheri sa, do thot, ta diskutoj këtë qështje me djetartë apo shkenstarte krishterve, po me djetartë e vendit tine. Edhe qaj nga thonë ata djetarë, ka thonë që tu libra që i posedojna, që ne do thot janë në zotrimin tonë i posedojnë, këto libra këto janë gjë e më e mirë që e kemë. Po është bukuria e mbretërisë tonë, stolisja e mbretërisë tonë, kështu që qysh ka mundësi që ne më jadon ato këto libra. Kështu që edhe mbreti e ka marrë, do thot këshillën e tyre dhe ju ka përgjigjë negativisht. Edhe nuk ka leju që këto libra me mundzero dhe me dalë prej vendit ti. Mirë, por mesën e këtyre shkenstarëve, ka qenë njani, po mesën e këtyre djetarëve, ka qenë njani që ka heshtë, po nuk ka folë. Edhe këtë mbretë e ka pytë, ka thonë, pse ti nuk po folë, pse po heshtë. Edhe ka qenë për njerëzën të meshur, po mendje pretë, po për njerëzët që kam posë menquri, që kam posë njëri shumë për poplën edhe për fejnë cilën kanë qenë ata, për milete. Edhe i ka thonë, o i pari edhe i madhe i poplët tonë. One e ndaj mendimin që ma mirë është me audërgu këto libra atyre. A kërë ka pytë për arsyen pëse me e ka këtë mendim, sa thotë, të gjdo popull, të gjdo fej që kanë hynë këto libra, jo kanë prish fejnë aty. Pra ndaj edhe ta jenë armiqë tonë. Po këto libra, të gjdo fej dhe gjdo popull që kanë hynë, jo kanë prish fejnë aty. Për dhe i sa ta jenë armiqë tonë, atëherë, do që dhe nemi shkatruat, apo jenë prish fejnë aty. Kështu që me këtë mendim tina jenë pajtu dhe pjesa tjetër e djetarve. Po djetarve tjyre. Dhe këtë mënyrë dhe thot, ka arë dheri të pra, marje mendimi që këto libra më dërgu në vendit e muslimanve, edhe pasaj në përkësi në gjuhën arabe. Dhe këtë mënyrë, pra, libra të filozofe grek, po që shka qenë Aristoteli, apo Platoni, jenë përkësi edhe dhe thot, musliman kanë fillu me lezu për tjyre. E kulmi ose kulminacioni i çytit në librave çka është, pra qëllimi kryesor. Që njeriu e has këto libra kur lexon është rububia, po të hyjë në rububia. Me besu që ky univers dhe ka një krijues. Po njeriu, po sipas tyre filozofëve duhet të shikoj. Duhet ta studioj këtë univers. Po ta hedh shikimin e tij në univers, në këtë ekzistencë. Edhe pa tjetër thonë nëse e hedh shikimin e tij, po fillon me studiu, me analizu, me shqirtu, atëherë ka marrë përfundim që çike kozmos, çike univers e ka një krijues. E ka dikush që e ka kriju ata. Prandaj thonë që kjo është ai skajshmëria e urtësisë, ku njeriu e arrin çet përfundim. E arrin që çike univers është i shkaktuar prej një shkaku. Është i shkaktuar prej një shkaku, prandaj edhe ata thonë që çike shkak i paraprin këtë univers. Prandaj edhe Zotin, pra Allahun krijuesin ata e quajnë illatul ilm. Pra filozofë shto e quajnë shkaku i gjitha shkaqeve. Ose e quajnë el aqlul awwal, mendja e parë. Po që i ka parapri krijimi çdo gjë. Pra edhe do thot fjalë dhe shprehet një ora që do thot ka detaje dhe shtjellime të shumta rrostyra mirë, po do thot nuk është qëllimi jon mi përmend ato. Kështu këtë mënyrë po kjo ka depërtuar te musliman. Që kjo ideologji do të ka depërtuar te musliman. Edhe çdo kush i cili ka lexuar këto libra, po librat e filozofëve grek edhe romak, pasi që unë përkësy, kanë fillu pra që sa ma lartë që mi shuji këto që janë librat turqësis, o janë librat turdëve, janë librat filozofëve. Po që redim filozofin shto e shumin ata, do thonë është urqësis si pas tyre. Fjale filozof do thëtë urqësi, pa i që e kërkon urqësi. E ka thonë kjo është pra qëllimi kryesor, që do thonë njeri jo, me besu që kjo univers dhe ka një krijues. Mirë po, pastaj të muslimant kanë ka ardhë një problem. Ka thonë, qysh ka mundësi, qysh me njëtë një rrugë, një mjetë që na mi bo bashkë mes shëriatit, mes fejtë të Allahës, pro tekseve të Koranit e Sunetit, edhe mes asaj që është e shkrume në këto libra. Pro mes shëriatit edhe filozofis greke. Edhe këtë njërë, do thot, i kanë përzime së këtyre dyja dhe kanë zjerë një shkencë e cilë e shuat ilmul kelam, shkencë e kelamit, shkencë e të folërit. Po, që kjo ilmul kelam është një përzirje mes teksteve shëriatit edhe mes mendjes apo intelektet të filozofëve. Pra, në këtë përzirje që ata e kanë bo, e kanë vendosë shëriatin
edhe mendja në njeriut në një nivel, në një pozit, në para partë. E ka thonë që mendja e njeriut është e krahasueshme ose e barabartë me fenë Allahu subhanahu wa taala. Prandaj as nuk i ka dhënë përparësi shariatit para mendjes, po as mendjes para shariatit. Mirë po ka thonë, do të më shikoj të dyja, të më shqyrtu, më studiu të dyja. Kështu që shariatin do të ta shikojmë përmes mendjes, përmes intelektit. Kurse çështjet që kanë bënë me mendjen, me intelektin, me logjikën do të ta shikojmë përmes çështjeve fetare, përmes çështjeve fetare. Të fesë, do të thotë. Përmes shariatit. Edhe kur kanë shikuar kanë po që të filozofët të mendja çështja më e lartë, po qëllimi parësor dhe i pari është që duhet njeriu të shikojë në këtë univers, në këtë krijim i cilën e sheh. Edhe në këtë mënyrë, po në këtë pikë janë kanë një zëshmëri, po unanimitet krejt ata cilët quhen mutekelimun, pra ata cilët e ndjekën që shkencën e kelamit që ka dalë te muslimanët. Për i kësoj përziri. Edhe qka thonë ata, obligimi i pari njeriut nuk është besimi, me besu Allah, subhanahu wa taala. Mirë po do të shikoj, po do të shqyrtoj, të analizoj këtë krijim, do të këtë egzistencë. E pasaj përmes kësoj në marë për fundim që do thotë egzistan Allah, subhanahu wa taala. Kjo është u bo parim të ta. Po ata e në zhytë thellë në këtë qështje, edhe kanë bo si parim tyre, bazë. A nuk kanë mundësi me dalë për i kësoj. Sidomos, pasi që është shfaq duke shumë mesën e muslimanëve akidja Xhehmi ibn Safwanit. Po e dim gjithë kush është Xhehmi ibn Safwani. Po njeriu bidaxhia i devijuar, e cili do thotë ka qenë koka e Xhehmive. Edhe do thotë ka sjellë këqija të shumta në mesën e muslimanëve. Ka sjellë këqija shumë sa ka mbjell të keqe të mëdha në mesën e muslimanëve. Po është koka e atyre që i mohojnë cilësitë e Allahut subhanahu teala. Po është pajtuar me Mu'tazilit sa i përket mohimet të cilësive që janë ezelie, pra që kanë qenë përgjithmonë me Allahun subhanahu teala. Madje këtu ka shtuar disa të këshia të tjera. Po ashtu ka pretenduar që Kurani është i krijuar, por nuk është fjalë Allahut subhanahu teala. Po ashtu ky beson se njeriu nuk ka vullnet, nuk ka forcë. Po çka do të vepron? Në parim në origjinë njeriu nuk ka kur farë vullneti, kur farë forcë. Mirë, po ai është imponum. Po ashtu që është lviz. Dora njeriu të paralizum apo ashtu pa dëshirën e tij, pa vullnetin e tij, ashtu që është lviz pupla në erë apo degë të pemës, do të ashtu edhe njeriu do thotë lviz është i imponuar në veprat e tij. Po njeriu nuk ka kurfar dëshirë, kurfar vullnet. Po ashtu ka thonë që xheneti dhe xhehenemi do të zhduken. Po pasi që hin banorët e xhenetit në xhenet dhe banorët e xhehenemit në xhehenem, pas një kohë do të zhduken dhe do të mbetet askush tjetër përveç Allahut subhanahu teala. Do të thotë këshia të shumta bidate, shumta që ka sjell mesën e muslimanëve Xhehmi ibn Safwan. Po këto te këta njerëz, po te ata që e besojnë edhe ndjekën ilmul kelamin, pra shkencën e kelamit, çysh tham, qëllimi parësor është me pohu që ekziston Allahu subhanahu teala. Që ekziston Allahu subhanahu teala. Këto e kanë marrë, do të thotë sidomos kjo është përhap shumë mesën e muslimanëve, çysh tham pasi që është shfaq ideologjia e Xhehmi ibn Safwanit. I cili me një rast ka debatu me një grupi i cili quen Sumenije. Ta Sumenije ka qenë një grupi i caktume, një fej e caktume, në vendin që shujtë Sumenat. Edhe ka qenë një fshat një ndi. Këta i kanë adhuru idhujt. Edhe kanë thonë që universi është i pa fillim. Shto e kanë pas besimin. Edhe kanë thonë që njëriu nuk ka nevoj do thot me shiku edhe me studiu. Do të me shqyrtu qështje dhe kështu më rrë. Mirë, po çka pretendojnë këta? Pretendojnë që njeriu nuk ka mundësi me arrit deri te një çështje me besu ato përveç përmes pesë fshisave tina. Përndryshe, nuk ka mundësi me arrit në përfundim që me besu diçka tjetër. Për këtë arsye ata kanë mohuar edhe ringjalljen, e kanë mohuar edhe ditën e gjykimit. E disa prej tyre do thotë besojnë edhe reinkarnimin, po që shpirti pasi që zes kalon në një trup tjetër e kështu me radhë. A Xhehmi ibn Safwani pasi që ka debatuar me ta, pra kjo që është thame ka posë që të akidin, që thama lartë që do të shikohet e pas taj të arjen për fundim që universi e ka një krijus, do hëtë ka që kjo ideologjia ose debati, për fundimi që ka dalë pas i debati është përhap shumë mesin e muslimon. Po qëllimi është që kjo përzirje që e kanë bëha ta, si rezultat kanë siel, pra që elgaje që shuhet arabesh, po qëllimi kryesor në mesin e shumë prej njerëzve, prej muslimanve.
Edhe ka thonë që tash na duhet me kthy dhe me shikuse qysh me komentu fjalën la ilaha illallah, fjalën e tauhidit. Po e kam thënë që në shariat fjala la ilaha illallah është baza e gjitha bazave. Pra është baza e tauhidit. Kurse te në fjalët e turdhëve, pra filozofëve sipas tyre, e shohim që qëllimi kryesor ose baza kryesore, parimi kryesor është me pohu ekzistimin e Allah subhanahu teala. Pra me pohu ekzistimin e krijuesit. Po çu është quajtur ata illatul ilm, pra shkaku i gjitha shkaqeve, çu është quajtur ata Allah subhanahu teala. Po njeriu sipas tyre do të shikoj, ta studioj, ta shqyrtoj këtë univers, këtë ekzistencë. Edhe me kërku përmes kësaj nëse si rezultat me kërku urtësinë. Cila është urtësia që ekziston pas gjithë kësaj natyre? Pra në këtë mënyrë ata kanë bërë këtë përzime, po kanë thonë që kjo logjikë që e kanë sjellë ato është e saktë. Po filozoft, ose që shoqëron ata njerëz të urtë. Mirë po gjithashtu edhe shariati është i saktë, po nuk ka mundësi që feja Allah subhanahu teala mos më kanë saktë. Edhe në këtë mënyrë po e shohim që shariati për drejtësi është i saktë, kurse te ata edhe mendja është e saktë, atëherë që shëriatën edhe po fenë, fjallën e tohidit, po e interpretojnë edhe po komentojnë me qëtë illën, pra me qëtë shkakun e shkacheve. Edhe po thejme që, pra për drejsa obligimi parësor, në shëriatë është fjallë la ilaha illallah, kurse obligimi parë të filozoft është që njëri ju me shiku, po mi studiu këtë univers, atër thejme që, si rezultat, që fjallë la ilaha illallah është me pohu, vetëm se nuk ka si kriju sa po zot tjetër përveç Allahu subhanahu. Pra shtu ka orën dherit e këj përfundim. Po të pohohet që kjo univers e ka një kryus. Po kërën të mirë ata e ka më këtë përzire. Po e ka më përzire dhe shëriatin pak, edhe filozofin greke pak. Edhe ka thonë që nuk ka mundësi që mendja e shëndosh, intelekt e shëndosh me ka ngabim. Pra ndaj ka thonë si rezultat vjen që mendja në cilën ose logike, intelekt në cilën ka pas filozof grek të është diçka e prerë. Po kur mendja jep një përfundim, ata është diçka e prerë, do të pranohet. Mirë po gjithashtu edhe shëriati nuk ka mundësi me kon, do hëtë i kotë, është i saktë, dyjat janë sakta, po dyjat janë shëndoshë. Prandaj thot fjallin ilah, që ka arët të fjallat të hidit la ilah in Allah, po e komentojna edhe po interpretojna se kryusi. Po nuk ka zët, apo nuk ka kryus tjetër përreqë Allah së matëm. Apo, po interpretojna edhe po komentojna si kur el kadiru alil ikhtera, i fuqeshme për shpike, për krim. Po nuk ka të fuqeshme për krijim dhe për shpikje përveç Allahu subhanahu wa taala. Mirë po, nëse ne kthehemi në gjuhën arabe shumë që kemi shpjeguar ndërsa të kaluam, fjala ilah nuk e ka kuptimin e krijuës. Edhe ata e kanë gjetë këto që fjala ilah në gjuhën arabe nuk e paska kuptimin e krijuës. Kështu që kanë filluar me holmtu edhe më thellë në librat e gjuhës arabe. Me meditur rreth asaj që ka ardhur në librat e gjuhës arabe. E kanë po që në disa vende po në fjallorët apo librat e gjuhës arabe, fjalla ilah nga njëherë vjen kuptimin në Ali. Edhe Ali do thot, a i cili tjetërin e bën me konë konfuz, në konfuzion. Pra ndaj kur thuhet, Eliher Rajule, ose Rajulu, pa, kur njeri ju ka Eliher, qëllimi është që është me dyshe, është konfuz. Pra është të vërtet që, do thot, disa përdorime gjuhës arabe përdoret kjo, edhe pse kjo është, do thot, por ka aspekti gjuhës është diçka e dopt. Do thonë fjala ilah nuk përdoret, do thonë këtë kuptim, por në shumicën e rasteve përdoret si adhuruar, çka kemi shpjeguar derisa të kaluam. Mirë, po ndjesa përdorime gjuhës arabe, edhe pse do thonë nga disa aspekte dopta përdoret fjala ilah sikur ali. Edhe ka thonë që për kësaj kanë ardhur për fundim që fjala la ilaha illallah, kuptimi i saj na është nuk ka krijues apo të fuqishëm për krijim për shpikje përreç Allahu subhanahu teala, nga se Allah është ai i cili mendjen e njerëzit e lën në konfuzion, pra nuk ka mundësi njeriu që me arrit deri te realiteti i Allahu subhanahu teala, me ditë se si është. Po të kuptuarin e mendjes njeriu e lën në konfuzion. Nuk ka mundësi që njeriu me arrit me ditë se si është realiteti i Allahu subhanahu teala. Do të thotë sa më parë qëllimi i tyre është që këto njeriu do të në këtë çështje do të ndalet të shikojë, studioj. Pa me studiu këtë ekzistencë, këtë univers. Edhe kër njeri unë dalit dhe studion edhe e shqyrton këtë qështje, po mediton rësajna, atare shetë që mendja tina është konfuzion. Pa është, njeri është konfuz.
Nuk ka mundësi do thotë që me arrit me ditë realitetin e Allahut subhanahu teala. Mirë po thotë, ai arrin në përfundim që vërtet Allahu subhanahu teala apo krijuesi ekziston, po që ka kriju këtë univers. Edhe ka thonë këtë mënyrë, po pe shohim që në këtë pikë po takohen gjuha arabe me shariatin, edhe me mendjen, me logjikën e këtyre, me logjikën apo intelektin e këtyre filozofëve. Edhe këto e shohim që ata e kanë vendosë ose e kanë shkruar shumë në librat e tyre. Edhe kanë arritur në përfundim që kuptimi i fjalës la ilaha illallah është, po tek ta la qadir ala al-ikhtira ila Allah. Nuk ka të fuqishëm për krijim dhe për shpike as kusht tjetër, po përveç Allah subhanahu. Ose nuk ka krijues përveç Allah. Prandaj përderisa kanë arritur këtë përfundim, atëherë shirku, i cili nxjerr prej fesë ose nxjerr prej fjalës la ilaha illallah, prej fjalës tauhidit të ta është me besu që ka dikush tjetër që krijon sikur Allah subhanahu. Ose ka dikush tjetër i cili është i fuqishëm për krijim sikurse Allahu subhanahu teala. Ose ka dikush tjetër i cili mendjet e njerëzve janë konfuz. Po në konfuzion nuk mundën me arrit me ditë realitetin për to ashtu që është Allahu subhanahu ose përveç Allahu subhanahu. Po vetëm këtë rast njeriu bën shirk edhe del prej fesë. Po tek këta kur njeriu bëhet mushrik edhe del prej fesë Allahu subhanahu teala, kur nuk e beson nuk e pohon fjalën la ilaha illallah. Kur llogaritet njëri që nuk e pohon dhe nuk e beson fjalën la ilaha illallah, thotë kur e beson që ka një krijues tjetër përveç Allahut subhanahu teala. Po këtë mënyrë kanë bërë ata këtë përzierje. Këtë simbiozë apo sintezë. Pra mes mendjes, mes gjuhës, që thamë është përdorimi dopt, që nga njëherë përdoret, mirë po në aspekti, do thotë është përdorimi lekshti dopt në gjuhën arabe edhe mes, po përdoret shumë pak fjala ilah në kuptimin e ali, po konfuzionit edhe mes shëriatit, pra kështu e kanë bërë këtë përzimi. Edhe, do thotë, si rezultat e ta ka dalë që shirkë është vetëm shirkë në rububie. Po, kër njëri u beson që ka krijues tjetër krahës, apo zbashku Allah, me Allah, subhanu ta'ala. E këto e shumë që ata kanë përpilu, e kanë shkru shumë në për librat e tyre, po të mu të kelimun të parë, po ata që e ndjekën shkencën e kelamit, e pastaj prej tyre këto e kanë përcjellë, e kanë transmitu e sharitë. Edhe maturidit, edhe kanë vendosur për librat e tyre. Edhe shohim që të esharit edhe maturidit obligimi i parë për njeriu në cili është, po në obligimi i parë për njeriu është që njeriu me shiku, me studiu këtë univers. Me hedhë shikimin e tij me studiu. Jo me besu Allah subhanahu teala manjer. Miru më spari do të shikoj dhe të studioj univers. Kurse disa tjerë shkojnë më larg thonë obligimi i parë njeriu është dyshimi. Po spari do të më dyshu, tani më besu. Disa tjerë shkojnë më larg thonë obligimi i parsor për njerin është vetëm me pas qëllim me shikuar dhe me studiu univers. Edhe do thot në librat e tyre shohim që tefsiri fjalës la ilaha illallah, sidomos i fjalës ila, dallon, pra ata kanë mos pajtim me sy. Po disa prej tyre që thamë lart thonë el ila është el qadiru alil ikhtiar, ai që ka fuqi me kriju dhe me shpik. Disa të tjerë kanë thonë që ila është el mustaghni amma siwa, el muftakiru ilayhi kullu ma ada. Është i vetë mjaftushme. Po ila është i vetë mjaftushme pi tjerve, kurse gjdo kusht tjetër ka është nevojtar për ta. Kurse disa tjerë ka thonë ila është kuptimin ali. Pra që, ose në arabisht thonë el muhajir, që i bën konfuz mendjet e tjerve. Po i konfuzion, po nuk ka mundësi që njëri me arrit me ditë realitetin edhe do thotë atë vërtetën rastina. Po me ditë se se është Allah, së hatëm. Në këtë mënyrë, po, ka thonë kjo është Allah, po asë kush nuk e din se se është realiteti i Allahut subhanahu wa taala. Pra këto e gjejmë shumë në librat e mutekelimunëve, në librat e sharive, të maturidive, edhe në ditë të sotshme. Mirë po, që kjo në përfundim që kanë ardhur ata, si rezultat ka ardhur një rrezik shumë i madh për umetin islam. Do thotë edhe kjo pasaj u përhap shumë në mesin e muslimanëve. Saqë shumë prej muslimanëve besojnë që fjala e Allah nuk e ka kuptimin e ma'budit, i të adhuruarit. Edhe kuptimi i fjalës la ilaha illallah është vetëm me besu që nuk ka krijues, apo nuk ka të fuqishëm për krijim tjetër përveç Allahut subhanahu. Apo nuk ka tjetër të vetë mjaftueshëm, ose që krejt tjerë janë nevojtar për to përveç Allahut subhanahu. Apo nuk ka tjetër që i konfuzon mendjet e njerëzve përveç Allahut subhanahu. Pra që nuk dihet se si është realiteti i tij përveç Allahut subhanahu. Në këtë mënyrë, pra, fjala e ubudia, adhurimi, me qenë rob adhuruesi Allah subhanahu teala është nxjerr për fjalës tauhid. Fjalës la ilaha illallah, ai kanë nxjerr këtë, kanë prerë ashtu.
Edhe kjo pastaj ka sjell devijim të madh në umetin islam. Do një devijim shumë i rrezikshëm. Saqë fjala la ilaha illallah ta është vetëm me mohu që ka krijuar tjetër veç Allahut subhanahu wa taala. Kurse nuk është mohim që dikush tjetër e meriton adhurimin për veç Allahut subhanahu wa taala. Prandaj që kjo është ai rezultati që autori po e sjell kënë këtë rezultatin, si rezultat në këtë dyshimin që po e përmenin këtë atë partë. E këto e gjojnë të shumë grupe të muslimanve. Po në mesin e cilë është një përhap fjallët e esharive dhe fjallët e maturidive apo më të kelimunve, po fjallët e bidagjive. Po rrëth kuptimit fjallës, apo do më thanis fjallës la ilaha illallah, fjallës të ohidit. Pa da i shirkë të ata është vetëm kur njeri jo beson që ka një Zot apo një krijues tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala. Po me bë shirk Allahut në rububie. Kaç. Çu shkon surën Sebe që për më lart tani vetë tjetër. Kurse shirku në adhurim, që është e pa më lart, për shembull ajetin që Allah subhanahu wa taala përmend surën Kaf. Allah thotë men kana yarju liqa rabbih faly'mal 'amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. Ai që është beson takimin me Zotin e tij. Atër le të bëj vepra të mira, mos ti shoshoj Allah subhanahu taala asgjë në adhurim. Kjo te këta nuk e cenon apo nuk e kundërshton tauhidin. Po nëse njeriu adhuron dikon tjetër ose ja shoshon dikon tjetër Allah subhanahu taala në adhurimin e tij. Pastaj prap janë kthyer dhe kanë shikuar se çfarë kanë vepruar arabët në kohën e xahiljetit. Edhe për këtë dyshim inshallah do të vi një kundërpërgjigje e veçantë për të. Pse janë llogaritë ata si mushrik? Pse janë llogaritë ata që kanë bërë shirk Allahut subhanahu teala? Nga sa ata thonë kur i kanë adhuruar këta idhuj në vend të Allahut subhanahu teala, po krahas Allahut subhanahu teala, ata nuk e kanë njohur Allahun subhanahu teala me rububie. Pra ata i kanë adhuruar këta idhuj nga se kanë menduar dhe kanë besuar se këta idhuj e ndajnë rububien me Allahun subhanahu teala. Po ndajnë zotrimin, po i kanë bërë shirk Allahut në rububie, kaq e ndajnë zotrimin edhe udhëheqin drejtimin këtu universit bashkë me Allahun subhanahu teala. Ja, nuk, pse mushrikët e Mekës nuk kanë thënë la ilaha illallah, nga se sipas tyre pra kanë menduar se çta idhuj kanë hise në rububie. Kanë hise pra, në ilahie, mirë po sipas kuptimit tyre kanë hise në rububie. Po shto ata kanë menduar që mushrikët e Mekës kanë besuar që idhujt që po i adhurojnë vend Allah subhanahu teala kanë hise në zotrimin apo në rububien e Allah subhanahu teala. Edhe kjo është përhap shumë në mesin e mufesirin me atyre që kanë komentu Kur'anin. Për i të parë dhe për i të vëndshmeve. A dhe shumë prej djetarëve në vendëve islam. Në vendëve islame. Po ata ulohien e kanë komentu me rububie. Ulohie kanë thonë është rububie. Pra dhe kër e kanë komentu fjallën la ilaha illallah, e kanë komentu vetëm me gjërat që i kërkon rububie Allah subhanahu. Këtë kjo është rezultati që ati devimit madhë që përmanë më lartë. Qasoj përzirës që e kanë bo mes shëriatet dhe filozofisë greke. Për këtë arsye edhe autori po e sjell që të fjallin ose fjallin e partë të këti dyshime, të këti mushrikut që i bën shirk Allahu subhanahu taala. Kë ka mundësi që ka qenë dietar, apo nështë ka qenë edhe të padishëm. Po që ja ka sjell këtë dyshim, se autori do thot i sjell dyshime që tjetë ja kanë prezentua atina, po dyshime që ja kanë sjell atina. Po nda vetën, kër ja ka bo tjera në të ohidin Allah subhanahu taala, dyshime që i ka nërë, i ka shumë këtë libra dhe i ka këndërbëgjishë. Pa dhe kësi ja ka sjellë këtë dyshime, ose ka qenë për djetarë, ose ka qenë dhe për njerëzit pa dijeshë. Që ka thonë kë? Nahnu lanu shriku bilahi shejen. Na nuk i bojmë shirk Allah subhanahu taala asgjë. Kjo është si pas në varsi të itikadit, besimit tina. Si pas besimit tina, a nuk i bojmë shirk Allah subhanahu taala. Pa i beson që nuk i bojmë shirk Allah subhanahu taala. Pse? Nga se shirku te ai është vetëm me besu që i ka Zot apo krijues tjetër përveç Allahut subhanahu teala. Jo, do thot shirku taj nuk llogaritet nëse dikush e adhuron tjetrin krahas apo së bashku me Allahun subhanahu teala. Prandaj kjo fjalë që i ka sjell kë la nushriku billah, nuk i bëjmë shirk Allahut subhanahu teala, atëherë çysh do të më kundërvëzhgjish kësaj fjalë tina, këtij dyshimi tina? Çysh do të më largu atina këtë dyshim? Po më jash zbulu së pari, mi të regu që do thot kjo qështje që po a thuti nuk është e sakt, është dëshim edhe si më ju këndërbëgjish, këto po na të regon autorin në fund të fjallëve tina. Edhe po na sëran që së pari ti, dohet më jash sharu
vendin cilën ka orë fjallë ashirë në Kur'an, me qëfar kuptimi ka orë? Kur Allah subhanët ale ku e mohën shirkë në Kur'an, po edhe për nga meri salasom në sunetën, në hadithet e tina, me qëfar kuptimi ka muhu shirkë? Po mi të regu që ka muhu shirkë në ato tri kuptime që i përmanu më lartë, po shirkë në rububie, shirkë në uluhie, edhe shirkë në emrat të cilësit e Allah subhanët ale. Edhe përse cilin, ka argumente për Kur'an dhe sunetët. Andaj, se cili prej neve është mirë mi mësu këto argumente, përmesh. Argumente që kanon Kur'an dhe sunet, mi mësu përmesh. Po mi bo hevzat, o mi mësu përmesh edhe mi atë regu tjera. Mi të regu që shirkë në Kur'an, kura ka muhu Allah subhanët ale në Kur'an, apo në pejgamberin e sunet, nuk është qëllimi që ka muhu vetëm shirkë në rububie. Mirë po ka muhu edhe ka ndalu shirkë në edhe në uluhie edhe në emrat e cilësit Allah subhanët. E dyta që do të më vepru, pra hapi dytë që do të më vepru me atë person është, pa që ta sjell këtë dyshim, thotë unë nuk i bëj shirk Allahut, është ti më asheru se çka çfarë kuptimi ka fjala ishrak apo shirk në Kur'an ose Sunet, tekstet e Kur'anit dhe Sunet. Edhe treta është më asheru këto që e sharu më lart në, po devijimet që kanë ndodhur mesën e muslimanëve. Po që fjala shirk edhe ishrak, pra kuptimi do të thonë se është shtrembru, është largu pi pamjes edhe formës sajnë e të vërtet. Edhe ju ka dhoni, do me thoni, në kuptimi kotë. Edhe se rezultat, i kësajnë ka arë që fjallat e të uhidë, pra fjallat la ilaha illa Allah është kuptu me kuptim të gabum. Edhe është kuptu që fjallat la ilaha illa Allah që limi sajnë është vetëm e muhu shirkun e rububie në Allahu subhanahu wa taala. Edhe kjo është e kotë. Pandaj ata kur ta sillin këtë dyshim e thonë, nahnu la nushriku billahi shay'an, ne nuk i bëjmë asgjë Allahu subhanahu wa taala shirk, atëherë do thot, këtë dyshim tina, ti mundesh mi kundërgjigj këtë mënyrë të shtjelluar, detajuar, qështë e përmenum ma lartë. Qështë e përmenum ma lartë. Mirë po, autori nuk i ka kundërgjigj këtë dyshimi fjallë për fjallë, qështë veprum na. Po, fjalli mas fjallije. Mirë po, ju ka kundërgjigj me rezultatin, cilin ka, rezultatin cilin ka ardhë si, do thot, si rezultat i këti dyshimi cilin e kanë sjellë ata. Rezultati që ka arë se i të ikhada po besimi këtyre njerëzë që i kanë sjellë këtë dyshim. Kër ka thonë, në nuk i bojmë shirkë Allahu subhanahu wa taala. Po kër i kanë sjellë këtu, parathënje të kota, që në nuk i bojmë shirkë Allahu, nuk besojmë që dikush tjetër krijon përveç Allahut, apo dikush tjetër përfundizon për Allahut, përveç Allahut, apo dikush tjetër bën dobi dhe dëm përveç Allahut, kështu me radhë. Po autori e ka sjellë vetëm kundërpërgjigje ndaj këtyre gjërave që kanë arë si rezultati i këtij besimi të kotyre. Edhe na ka tregu se si, do thotë mi e kundër përgjigjë atyre në njërë, pra përgjeshme në fund këty dyshime që e kanë sjellë ata. E për këto, inshallah, dhe për çështje tjera, po qysh ju ka kundër përgjigjë autore këti dyshime, inshallah, do të flasim në dersin e arshëm, Allahu alem, wa sallallahu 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 alem, wa sallallahu